Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit të të ditës. Jemi në datën 23 nëntor dhe kisha kishën ortodokse na afron lexojmë nga letra apostull Pavli drejtuar Tesalonikasve, uh, kapitulli 4, vargu 1 deri në vargu 12. Do përqendrohemi vetëm në vargun e 3, ku na thuhet sepse kjo është dëshira e Perëndisë, shenjtërimi juaj, tiçni dorën nga kurvëria. Apostull Pavli i thotë të kështeve në Selanik dhe të kështeve në çdo kohë, uh, kjo është dëshira e Perëndisë shenjtërimi. shenjtërimi. do të thotë të ndahesh nga mëkati ti përkushtohesh Perëndisë. Dhe neve të kështerët jemi të shenjtëruar jo nga veprat tona, por uh, nga blata e Zotit tonë Jezu Krisht, pra nga blatimi i trupit të Tij. Siç na thotë dhe tek letra drejtuar Hebrejve. Uh, krishtit, për këtë vullneti ne jemi shenjtëruar me anë të blatës së trupit të Jezu Krishtit njëherë për gjithmonë. Pra, Krishti mori mbi vete mëkatet tona dhe mëkatet e kurvërisë dhe të kurushkeljes, i shpagoi ato në kryq, na bashkoi me trupin e tij, me natyrën e tij njerëzore dhe na tregoi të, të shenj bita adaptuar të perëndis. Ë, uh, prandaj të dashur më Krishti ne të krishterët uh, duhet të kemi kujdes sepse uh, ne u larguam nga bota e mëkatit dhe u treguam shenjtor përpara perëndis në Krishtin. Dhe aq më tepër ne nuk duhet të rikthehemi përsëri në mëkatet, në mëkatet e botës, ë aq më tepër në mëkatet trupore, të kurvërisë dhe të kuroshkeljes. ë uh, Në dekalogu na thuhet mos thyej uh, kurorën ose mos bëj trati bashortore. Kjo nuk do të thotë se vetëm të martuarit kanë detyrim të mos trathojnë njëri tjetrin, por edhe të pamartuarit ë po ashtu duhet të arruajmë pastërtin trupore. Shikoni që farë thotë profeti Isaia, vajzët të uaj bëjnë kurvëri, ndërsa nuse të uaj bëjnë trathi bashortore, po ashtu edhe burat. Uh, por, uh, duhet dim se kurvëria ose trathia bashortore, që fatke si sot në këtë brezë pa besë moral, në, ku seksualiteti është bërë uh, mbisundues, është në brezë panseksual, më pëthemi, ëh, uh, ëh, uh, atëre këto dy mëkate kur vrin dhe tradhi bashortore po ashtu edhe perversioni janë bën krenë normale. Por të kështerë duhet të jenë kundra kësaj rryme uh, i moralitet, degenerimi dhe perversioni. Sepse ne duhet kuptojmë uh, se jemi të Krishtit, nuk jemi të vetëson. Por duhet dim se mëkati kur vrin dhe kur shkëres një mëkat që dëmton vetë ata që e bëjnë. Është kundër vetë trupit të një personi. Shikoni çfarë thot apostull Pavli. Ikni nga kurvëria sepse çdo mëkat të cilën bën njeriu është jashtë trupit, kurse ai që bën kurvëri ë i bën e, keq trupit të vet. dhe dim që ata njerëz të cilën nuk kanë moral ose janë të shtur në jetën e tyre morale, në mardhën e tyre seksuale, gjithmonë buajnë edhe nga sëmundje, sëmundje jo vetëm psikologjike, por edhe fizike. Po ashtu, këmë më ka të shkundër vetë shtëpis, një dial ose një vajzë moral, pa tjetër është një shqecim i madhë dhe të këpërindrit e ti dhe të këfamilja. Po ashtu, një burë se një grua që nuk qëndronë besnik, ata dëmtojnë vetë familje të tyre dhe fmit të tyre. Vetë, Krishti tha, shtëpia që ndahet ndër vete do të shkatrohet. Po ashtu ky mëkat është vetë kundër kishës. Uh, Apostu Pavli në letën drejtuar Korintasve na thot, a nuk e dini se ju jeni kisha e Perëndis dhe se fryma e shenjtë jeton në ju? Nëse dikush prish kishën e Perëndis, atë do ta prish Perëndia, sepse kisha e Perëndis është e shenjtë e ajo jeni ju. Uh, uh por duhet dim se të krishterë nuk duhet ta pranojnë këtë mëkat të kurvërisë dhe të kurrë brenda komuniteteve të tyre. ë uh, ne dim se apostull Pavli qortoi për shembull Korintasit që kishte një person i cili uh, bënte këtë mëkat ose dhe incest. Shikoni çfarë i thotë, dhe jo lavdëroi në vend që të qani, uh, le të dalë jashtë ai që ka bërë këtë vepër. Pra, Uh, neve nuk duhet të shqoqërojemi uh, jo me uh, imoralet e kësaj bote, po me ata, thot Aposto Pavli, që quen vëlezër, po jetojnë në imoralitet. Me këta njërez, ne duhet distancioni edhe pse ata mbajnë emrin e kështerë, edhe ata edhe pse ata janë pjesë e komunitetit, sepse ata janë një, si i them, një dele e sëmurë që prishin edhe delet e tjera. Uh, po ashtu, ky mëkat është vetë kundër Zotit. Uh, për sëri apostu Pavli uh, në thot në letën dhe të uh, Korintasve. Uh, a nuk e dini se trupa ata janë gjymëtyrët e krishtit? A do t'i marë pra gjymëtyrët e krishtit dhe nga to do t'kërëj gjymëtyrë kurvërie? Ruaj o azot. A nuk e dini se a i që ka mardhënje me kurvën e kërëj një trup me të, sepse si që shkruar të dy do bëjë një trup, kursa ai që dhe gjënë zotin ka një frym me zotin. Pra të dashu më krishtin, Shikoni se mëkati i kurvëris ose i kurushke një mëkat uh, shumë i rëndë dhe nuk duhet toleruar. Fatkesisht ka dhe disa kështerë uh, sot që ndikojnë, infektohen nga fryma e botës, që për shëmullë bashketesen ata nuk e quajnë mëkat. Bashketesa pa kuror është kurvëri, pra qifti duhet bashketoj vetëm basit këvën kurorën në kishë, të jetë i martuar nga Zoti dhe të marrë uratat e kishës ë dhe atëherë po bashkëtesa dhe shtrati martësor është i bekuar. Çdo marrëdhëni jashtë martese është mëkat i kurvëris, të ndan nga Krishti, të ndan nga Kungata dhe kush i krishter ka bërë këtë mëkat, edhe pse e ka përgjigjur në emër të dashurisë ose të besnikërisë, duhet të mos kungohet sepse kungimi në këtë gjendje është ndëshkim, ë sepse brenda te çëndron demoni i kurvërisë. Pra duhet patjetër të ndalojmë këtë marrëdhënie, të pendohem, të rrofen dhe të kurrozohen kishë atëre mund të bashkjetojnë brenda ligjeve dhe moraleve dhe moralit që na ka caktuar Zoti edhe kisha. Prandaj të dashur më Krishtin, ë uh, le ti kujtojmë edhe një herë fjalët e apostullit Pavlit drejtuar uh, Thesalonikave, por na drejtuar dhe gjithneve, sepse kjo është dëshira e Perëndisë, shëntërimi juaj hiqni dorë nga kurvëria. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.